Atëherë ne do t'i rikthehemi tani një prej ngjarjeve më të rëndësishme në arenën globale. E kanë fjalën këtu për vendimin që u mor një ditë më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ish-presidentin amerikan Donald Trump, i cili ka reaguar sot një ditë pas vendimit të gjykatës. Konferenca e parë për shtyp pas këtij vendimi është një proces i iniciuar dhe orkestruar nga Joe Biden. Nëse këtë gjë mund të ma bëjnë mua, atëherë mund t'ja bëjnë të gjithëve. Duan të shkatrojnë vendin ton, ka qenë këto fjalat e para të Donald Trump në konferencën e parë për shtyp në New York pas vendimit që u mor një ditë më parë. Manjati amerikan ka sulmuar gjykatësin duke cilësuar atë të korruptuar dhe plot me konflikte interesi. Gjithashtu ish presidenti ka thënë ndër të tjera dhe ka akuzuar duke thënë se jetojmë në një shtet fashist, është një proces fars, ka thënë ndër të tjera Donald Trump, i cili ka akuzuar pra në këtë mënyrë presidentin amerikan Joe Biden, duke thënë se unë luftoj për vendin tim dhe për kushtetutën amerikane dhe gjithçka është orkestruar në Washington nga presidenti amerikan Joe Biden. Ka qenë disa këto nga fjalët e para të Donald Trump në konferencën në përshtyp që është mbajtur sot pas vendimit të një ditë më parë nga gjykata amerikane që ka shpallur atë fajtor në 34 akuza.